si pas jush. Që ta kapim nga diskutimi nga koka, domethënë. Problemi thelbësor është që nga reforma e drejtësisë që është bërë në vitin 2016, ku opozita për mendimin tim ka bërë një gabim fatal që ka votuar qorazi atë reformë. Dhe në vitin 2017, me marrëveshjen e 17 majit, u pranua të votoheshin antarët e komisioneve të vettingut, edhe me këto dy votime, praktikisht opozita ja dhuroi qeverisë gjithë reformën në drejtësi dhe që nga i vit, të gjitha procedurat, të gjithë çfarë ka ardhur nga kjo reformë, ka qenë devijuar politikisht, e monitoruar politikisht, dhe ka qenë monitoruar plotësisht nga ana e qeverisë dhe njerëzve të qeverisë. Dhe në gjithë kjo periudhë ka shërbyer që nga njëra anë sistemi gjyqësor, prokuroria është goditur në mënyrë të vazhdueshme, duke dobësuar atë forcën goditëse të edhe hetuese të prokurisë dhe pavarësinë e gjykatës. Nga ana tjetër janë rritur në mënyrë eksponenciale të gjitha qoftë krimi organizuar, qoftë korrupsioni, qoftë abuzimi i shtetit, i qeverisë me pushtetin, me shtetin, qoftë, domethënë, qeveria ka patur dorë të lirë për të vepruar, për të bërë çfarë të donte, qoftë me abuzime me pushtetin, qoftë edhe me zgjedhjet në vend. Po kështu edhe krimi organizuar ka arritur në nivele mjaft të larta. Mjafton dosja e fundit që ti vër kapakun. Domethënë, të gjitha periudhët ku është diskutuar çështja e reformës në drejtësi, ku qeveria bënde propagandë dhe me të huajt, që ne po bëjmë një reformë të suksesshme, ne po bëjmë një gjë, nga krahu tjetër ndodhte një hata e madhe, pra ndodhte që rrite i krimi organizuar, fuqizoi mafia në Shqipëri. Po ashtu qeveria abuzonte me qoftë me tendera, të gjitha këto kanë ndodhur gjatë kësaj periudhe. Pra edhe të rasti bashkisë, për çdo lloj hetimi që bëhet, po të shohësh me kujdes, të gjitha krimet e rënda kanë ndodhur gjatë periudhës që është diskutuar ose që është goditur gjyqësori dhe prokuroria me anë të reformës në drejtësi, sepse ata kanë qenë të sigurt që këtë punë kemi marrë në dorë ne dhe kemi ne gjyqësorin dhe prokurinë dhe nuk ka çana nuk do na ndodh dot gjë, sepse i kemi njerëzit tan që i kemi çuar atje dhe nuk do jemi të paprekshëm nga proceset hetimore të prokurisë apo edhe nga gjykata, nuk kemi për të patur nga përgjigjet e Dumanit sot çfarë kuptuan këtu sot. Tash kjo është përgjigjja, pra të gjithë organet që kanë rrjedhur nga reforma në drejtësi janë të motivuara politikisht, janë organe për mendimin tim organe politike, pavarësisht që formalisht ato mund të quhen si institucionet pavarura, por praktikisht ato janë organe politike dhe marrin orientime politike për veprimtarinë e tyre. Konkretisht të gjitha veprimet që bëhen, të gjitha hetimet që bëhen, krijojnë dyshime që janë të motivuara politikisht dhe nuk kanë fare, pra dhe kjo përforcohet edhe me një aspekt tjetër që ka të bëjë me anën profesionale. Pra duke u motivuar politikisht, bëjnë gabime profesionale të rënda, shkenin ligje në mënyrë të flagrante. I drejtohen ashtu dhe SPAK-ut edhe... SPAK-u vjet në duke për shkak të fokusit që ka nga media, po të gjitha institucionet e tjera të drejtësisë, gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, institucionet e tjera, të gjitha po të shëdojnë shumë rënd nga ana profesionale. Dhe kjo vjen për shkak të një qasje që kanë atë për të qenë në favor të qeverisë, për të kujdesur që të mos dalin kundra veprimtarisë qeverisës. Kjo është prapë. Dhe çfarë do rasti që të marim, në çdo lloj rasti mund të gjejmë edhe shpjegimin politik. Për shembull, zoti Noka sot ka dhënë një argument, ka përmendur rastin e zotit Berisha si lideri i opozitës që në shkelje kushtetuese vjen vetë të arrestuar megjithëse ka një akuzë për të. Është e qartë. Ka marrë lider të tjerë të opozitës. Po, edhe rasti Berisha është e qartë, domethënë që qoftë masa e sigurimit pa heqjen imunitetit nga kuvendi, është një shkelje rënde e kodit procedurës penale, po edhe ashtu edhe kushtetutës, po kjo nxitimi për të qenë militant i bën edhe që të shkelin edhe të jenë jo profesionistë, sepse fare mirë mund t'i kërkonin
heqjen e mandatit në kuvent dhe pastaj të merrni masën e sigurimit. Pra, ai lajmi vjetër, por tashmë që ende nuk ka një akuzë dhe ende nuk është artikuluar ajo, jo vetëm që mbahet në arrest shtëpie, por nuk i lejohet një të zgjedhuri nga populli që të qëndrojë. Pastaj është tjetër gjë, ajo është masa e sigurimit, ka kushtet e veta që është limituar. Por ja si është përgjigjur Dumani?